Territori i Kosovës për datën 24 prill do të karakterizohet nga mot pjesërisht i vranët, me periudha me diell gjatë paradites dhe mundësi për reshje të lehta lokale në pasdite në zonat kodrinore. Temperatura minimale do të zbresë deri në 9 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 21 gradë Celsius. Era do të fryjë e lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 4 deri në 9 metër për sekondë dhe herë pas here në lugina mund të arrijë deri në 12 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 9 deri në 20 gradë Celsius. Podujevë, 9 deri në 20 gradë. Skënderaj, 9 deri në 19 gradë Celsius. Pejë, 10 deri në 21 gradë. Prishtinë, 9 deri në 21 gradë Celsius. Gjakovë, 10 deri në 20 gradë. Malishevë, 10 deri në 19 gradë. Gjilan, 9 deri në 20 gradë. Ferizaj, 9 deri në 20 gradë Celsius. Kaçanik, 10 deri në 19 gradë Celsius. Suharekë, 10 deri në 19 gradë. Prizren, 10 deri në 20 gradë Celsius.